Ne kthehemi në studio, miq të dashur, ndërsa ne e kishim temën e diskutimit krejt ndryshe nga ajo se çfarë do të diskutojmë. Jo, lidhej me ekonominë, lidhej absolutisht edhe me ekonominë, lidhej me faktin që artistë ndërkombëtar kanë ardhur në Shqipëri, po flisim për koncertet e për të ardhurat që mund të gjenerojë potencialisht një koncept i biznesit i atill, që do thotë të vinë artistë ndryshëm në Shqipëri dhe nëse do të arrinim ne të kulturoheshim apo jo. Për të lidur pak me europianët. Edhe me euro. Edhe me euro. Dikish do të flasim për kursin e këmbimi, si ka ndryshuar vlera e euros, çfarë ndryshime është mund të sjellë kjo vlerë në tregun shqiptare dhe se si është perceptuar euro si është perceptuar euro ndër vite. Dërko, unë po ju bëj dhe po ju prezentoj me njerë me Igli Tola, ekspert ekonomie, mirë mëngjes dhe shumë falemi nderit që jemi ne, dhe gjithashtu Eugen Musta, ekspert ekonomie. Pra kemi dy ekspert në këtë momente në studio, pikërish për diskutuar pak për uktimin e euros, për t'informuar publiku, ndoshta dhe ata pak më të exact. Dhe për të dhënë dhe pak info në lidhje me çfarë po ndodh në këtë moment dhe çfarë do ndodh në të ardhmen. Sigurisht se do të kemi në orën 8 dhe Vjordi Danaj, ekspert ekonomie dhe ai në lidhje Skype. Po ato do ta kemi vetëm pas pak. Do ta kemi vetëm pas pak. Mirë, tani si me euron përpara se sa të ndalemi në lëvizjet që ka patur në ditët e sotme. Flasim pak për historikun e euros. Si lindi euro dhe pse ishte një domosdoshmëri ndoshta në zonën evropiane të kishte një monedhë përbashkët. Po kryesisht ideja parimisht, bashkimi Europian nisi se pari si një bashkim ekonomik, duke nisur që nga tratati Romës e kështu me radhë. Ndërkohë që ideja e parë për implementimin ose për pasjen e një monede të përbashkët, e cila do të bënte unifikimin e tregut Europian, ose do të shonte më të unifikimin e tregut Europian, por njëkohësisht edhe unifikimin e gjithë politikave monetare që të implementoheshin në të, ka nisur që në vitin 95, duke konkretizuar në vitin 99, por pa u materializuar si monedhë fizike, por vetëm duke funksionuar në formën e çekjeve dhe transfertave bankare, ndërkohë që emetimi për herë të parë ndodhi në fillim vitet 2000-2001, kur edhe më pas atëherë ishin 11 shtete pjesë e Bashkimit Evropian, e Unionit Evropian, e implementuan për herë të parë, ndërkohë që sot pothuajse shumica e vendeve të Bashkimit Evropian e përdorin si monedhë zyrtare. Historia e euros është një histori disi temi e çuditshme sepse ndodhi në mënyrë sporadike largimi nga tregu i shumë monedhave që ishin shumë të forta në aso kohë. Pra flasim për markën gjermane, flasim për lirën në Itali, për Francën e shumë herë. Pra, ishte një histori e cila nga shumë vende u pritet me një skepticizëm të caktuar, por që veprimi që u ndërmor nga Banka Qendrore Europiane deri diku themi i obligoi ata që të shkonin drejt një monede të përbashkët. Dhe e mira ishte që ishin vetëm pak vendet pjesë e Unionit Evropian aso kohë, pra vetëm 11 vende dhe normalisht edhe implementimi u bën në mënyrë më të thjeshtë, sepse pat një hezitim sidomos nga ana e qytetarëve dhe një farë themi rezistence prej tyre, sidomos në vendet e Europës jugore themi, në të cilat pati edhe pretendime që kursi i këmbimit që u bën ndërmjet Italia, pararense, vetëm Italia, shumë vende, edhe në Gjermani pati. Por më pak, dhe më thonë, bë konvertimi i kursit të monedës pararense me euron, dhe që prej shumë prej tyre dhe nga studimet që aktualisht po bëhen, pretendon që ka pasur një farë konvergjencë ose një farë disbalance në raport me nivellin e tyre të jetesës para dhe pas, që lidhet direkt me nivellin e çmimeve. Sepse konvertimi i monedave normalisht reflekton në të ardhurat disponibles, të ardhurat reale që do kishin aktualisht qytetarët europian në duar. Euro është një letër këmbimi. Pra si gjithë monedat janë vlera, ka një vlerë të caktuar, jo një vlerë reale. Në Itali, sidomos me qenë se morëm si shembull, në pikërisht në momentin e parë kur u shkëmbye moneda italiane me monedën ndërkombëtare europiane, pati realisht një ndjesi sikur çdo gjë kushtoi dy fish më shumë. Ky perceptim ishte normal, është një perceptim që ndodh? Realisht, nga studimet e bëra, nuk rezulton të jetë një perceptim i bazuar në realitet. Është teoria e një çmimit të vetëm ajo që e shpjegon pak a shumë të konvergjencë që ndodhi. Që do thotë, kur ne kemi unifikim të një monede, tashmë ne presim që, le të themi, një kilogram djathtë të kushtoj njësoj, si në Itali ashtu dhe në Gjermani. Për arsyesin, që se kemi disbalansa, do kemi atë që quhet arbitrash, pra do kemi shit blerje në mënyrë që çmimi të stabilizohet dhe kjo do të sjellë një çmim në mes të dy çmimeve që do jetë më i ulët për gjermanët dhe më i lartë për italianët. Por kjo gjë ndodhi vetëm për sa i përket madhrave që janë të lirë tek të cilët ka pasur efektin edhe të rrumbullakosjes. Ta imagjinojmë për shembull, nëse adaptojmë në euron sot dhe një kafe që tregtohet 80 lekë,
mund të rumblakoset, do të thënë e konvertuar dhe 65 cent euro, po ne mund të rumblakosim automatikisht në 70 cent. Ose 70 cent. Pra kjo rumblakosje i perceptimin që është rritur gjithçka. Edhe ky perceptim rëndom në ekonominë, gjithmonë e perceptojmë inflacionin, duke par 2-3 maldra që rriten çmimet. Por këto rritje zakonisht mund të jenë relative në krahasim me çmimet e tjera, pra nuk mund të përfaqësojnë komplet shportën, por janë të izoluara. Por në perceptimin e publikut ne mendojmë që është një rritje e përgjithshme, pra është një inflacion. Kështu që euro e pati këtë efekt të konvergjencës që është i pranuar apo i pritshëm, por nuk ishte aq i madh. Tënde Eugen ishte veprim i mirë, le të themi njësimi të gjithë tregut evropian në një monedhë të vetme. Tani për të menduar është një tregoi historia. Pati një pozitivitet për sa i përket adaptimit një monedhe të vetme, për sa i përket rritjes së tregtisë së brendshme dhe sidomos së tregtisë së jashtme. Kjo e bazuar mbi teorinë e zonave optimale të këmbimit valutor të propozuar nga modeli në 61-shin, mbi këtë teori bile se u propozua që edhe të përdorë një modeli përbashkët për Europën. Është pak a shumë nga eksperimentet e vetme ku kemi shtetet të cilat kanë sovranitet të ndryshme dhe politika fiskale të ndryshme të cilat adaptojnë një modeli përbashkët. Adaptimi i monedhës përbashkët pati pozitivitet për sa i thamë pra hoqi kostot e transaksioneve. Mendohet që janë kursirë diku ke 18 deri në 20 miliardë euro në vit për sa i përket kostove të këmbimit valutor. Rritet siguria ndaj rrezikut kurseve të këmbimit midis partnerëve tregtar brenda vendit. Po forcohet edhe moneda unike, forcohet në një performë në euro e pati një historik të vështirë për sa i përket kohës kur u fut në treg. Në 1999 kur u fut si monedhë në qarkullim elektronik dhe pastaj kur u fut në 2002 në qarkullim si monedhë fizike, ishte periudha më e keqe realisht. Ishte kriza e dot-comit, pra kriza internetit që ndolli financiare Amerikës, që pasqyrua edhe në Europë, ishte 11 shtatori i cili bëri përsëri një tronditje të madhe të tregjeve dhe të ekonomisë. Këto ndikuan edhe në destabilizimin e kursit të euros. Euro filloi me një kurs 1 me 1 me dollarin, zbriti në 0.8 me 1, tashti është një ngjitje aq lart edhe sa 1.6 me 1 dollar, do të thonë. Kështu që kemi një luhatje të vazhdueshme për shkaqe të jashtme. Por mbas 20 e ca vjetësh mendojmë që është një monedhë goxha stabilizuar, monedha e dytë më e qarkulluar në botë. Patjetër që po. Do i shërben dhe Shqipërisë euro? Se ne akoma Kosova në fakt e ka vetëm edhe Malizi. Edhe ti në euro praktikisht je thjesht jo, kjo opsionin euro lek, po euro je. Shqipëria me vazhdonin kanë atë procesin që quhet pranim i një anshëm i euros. Pra ata nuk kanë një marrëveshje me Bankën Qendrore Evropiane, as me Komitetin Evropian për ta përdorur euron, por e kanë përdorur si një mënyrë për të stabilizuar monedhat e tyre, ose në atë kohë stabilizimin e monedhës e kërkoi realisht Malizi, që kishte në qarkullim edhe dinarin jugoslav, ndërkohë që Kosova e bëri këtë shkëputje për të shmangur rrezikun financiar që mund t'i vinte nga Serbia. Nga Serbia, po. Por këto dy vende në këtë lloj pranimi pra euro si monedhë kim pas edhe në diskutime që nga viti 2002 shumë ekspertë tanë kanë propozuar të gjithë. Pranojmë edhe në euron si monedhë tonën. Kjo është pranim pra njëanshëm. Që do thotë ti nuk prodhon dot euro, ti nuk kontrollon dot politikat e tua financiare monetare, por ti thjesht përdor qarkullimin e madh të euros që ke në vendin tënd si monedhë. Që është efektive, që do thotë kudo në Shqipëri nëse ti shkon pagon në euro mund të paguash. Mund të ishte edhe moll apo jo Igli. Të vendosnim të qarkullonim moll. Po tani historiku i transfertave ose i ekonomisë botërore ka treguar që ne për të arritur tek euroja dhe sot tek kriptomonedhat ka kaluar nëpër një kalvar shumë gjatë, pra duke nisur që nga ekonomia barter ose transferimi mall me mall, që shumë mirë është ajo që thoni ju, sepse për një periudhë kohore ishin dhe guaskët si mjet këmbimi, pastaj u fut standardi i arit për të arritur tek banknota ose paraja e printuar, tek karta bankare. Është edhe interesante termi salary në anglisht, që vjen nga fjala salt, nga kripa. Për arsye se kripa dikur është përdorur si mënyrë pagese, pra është si para. Ishte e pakët, përdorej për të mbajtur ushqimet, që ishte e ndashme, ndryshe nga metalet e rënda, themi, është pan, domethënë, ka këtë që është e ndashme, ruan vetit, është e lehtë transportueshme, sepse ka disa gjëra bazike që përdoren për të zgjedhur një objekt caktuar si mjet të unifikuar për të bërë këto transfertat ekonomike. Por për sa i përket çështjes pranimit të euros në Shqipëri është një çështje që ka shumë për diskutuar. Unë faktikisht duke pasur parasysh disa faktor bazik që merren në konsiderat përpara se sa të merret një vendim i tillë.
dhe duke pasur parasysh themi situatën ekonomike të Shqipërisë aktualisht, e cila është një ekonomi e cila s'ka kaluar akoma në të tranzicionin për të kaluar në një stabilitet ekonomik. Dhe për të shkuar dhe të asaj hapje së një anshme, që thamë, sepse normalisht për të bërë një hapje dy anshme, duhet dhe një farë dakordësie dhe marveshje me Bankën Qendrore Evropiane dhe Unionin Evropian, dy janë faktorët kyç që merren në konsiderat. E para është diversifikimi i eksporteve tona. Pra, mundësia që ne t'jemi, e para është hapje tregjeve, pasaj hapur është tregu ynë, dhe sa i prirë është ai për të bërë import dhe eksport, dhe ne këtë e shohim në atë disbalancën e thellë që kemi në raportin e importeve dhe eksporteve, dhe normalisht edhe në diversifikimin e produkteve që ne eksportojmë, cilët janë shumë të pakta kryesisht ose lëndë e parë në sektorin mineral, ose hidrokarburet, ose produkte, themi, bimore, fruta, zarzavate e tjerë. Pra, duke pasur parasysh këto dy gjëra, që kemi një ekonomi e cila nuk është ende mjaftueshëm e hapur, dhe është dominuar nga flukset hyrëse dhe pa pasur një mundësi për të prodhuar dhe për të vetë plotësuar si ekonomi, kjo da bënte në gjykimin tim aktualisht të rrezikshme implementimin e monedhës euro në Shqipëri. Dhe nga ana tjetër, vetëm euro. Vetëm euro. Pra prasim zëvendësimin e lekut shqiptar, pra monedhës sonë vendase me euro. Dhe nga ana tjetër, hyrja ose pranimi një monedhe europiane nga ana jon, do të na bënte themi të pavarur ose funksionin e Bankës Qendrore ton do ta nxirrte ose do ta nxirrte jashtë loje. Pra, mundësia që veprimet që bëhen sot nga Banka Qendrore si me luajtjen me kursin e këmbimit apo me frenimin e inflacionit, këto gjëra do të bëheshin kuazi të pamundura. Sepse normalisht themi që nga prodhimi dhe kontrolli i monedhës europiane bëhet nga Banka Qendrore Europiane dhe mundësia që tregu lokal të ndryrë, sonet lokale të ndryrë, ishe i varur, ishe totalisht i varur. E lë ekonomin të qëndroj në atë ekuilibrin e vetë, pra është dora e fshet e famshme. Realisht, këtu kemi edhe një pozicion zyrtar. Banka Qendrore Shqipërisë në vitin 2017 ka marrë një iniciativë për të deurizuar ekonomin tonë. Pra një seri masash në të harmonizuar edhe me qeverisjen qendrore, përsa i përket heqjes, eliminimit të euros nga qarkullimi apo nga përdorimi në transaksionet tregtare në Shqipëri dhe nga sistemi financiar. Pasi që do të thotë e përkthyer për ne që marrim shumë mos kemi blerje. Kemi euro. Mos vetëm supermarketet blejmë euro. Jo vetëm supermarketet, edhe këto pasuritë palueshme që janë kryesisht tregtueshme në euro apo çdo apo pushimet turistike e tjerë, gjithçka paguhet në euro në Shqipëri ose kuotohet në euro. Kryesisht blerjet e mëdha, domethënë, ne sot i kemi për shkak për të minimizuar riskun e kursit këmbimit nga ana e supermarketit në këtë rast. Çfarë bën që edhe tregtimi ta bëjnë në euro dhe normalisht ai eliminon këtë risk nga pjesa e vet. Është vendimi i Bankës së Shqipërisë? Po, ky është vendimi i Bankës. Është politikë ndërmarr nga Banka Qendrore. Realisht raportohen raportet periodike për efikasitetin e këtyre masave, realisht nuk kemi ndonjë e vetmi rezultat në këtë është që edhe normalisht është edhe më lehtë i arritshëm është në raport me depozitat dhe me që bëhen për bankat e nivelit 2 në euro, që normalisht kanë rënë në volum në raport me leku shqiptar për shkak se u penalizuan me norma interesi më jo atraktive në raport me themi depozitat apo çfarë thotë japin më shumë interes kur ti lë lekët në lekë. Ndërkohë që ne sot jemi gjithë koshient që shumica e transaksioneve bëhen në euro, pra ne blejmë prona në euro, paguajmë pushimet në euro, paguajmë ku shkojmë nëpër hotele, i paguajmë në euro. Përveç rrogave që i marrim në lekë. Dhe do të vazhdojmë të diskutojmë edhe për lekun. Edhe për lekun, edhe për jo gjithë e vërtetë, jo, edhe për lekun dhe për euron, do të vazhdojmë të jemi edhe më konkret në lidhje me çfarë do të ndodhë dhe çfarë po ndodh potencialisht dhe mund të ndodhë sot, por këtë pas reklamave apo jo. Shumë vërtet, publicitet. Dhe jemi këtu në studio të dashurmish për të vazhduar dhe për të qëndruar me një tematikë jashtëzakonisht shumë interesante, po diskutojmë për euron, bëm pak histori në pjesën e parë të diskutimit, treguam pak se si ka lindur dhe se si po zhvilloi eurua, se kështu i them unë. Dhe tani në këtë moment do të diskutojmë për patjetër, do të diskutojmë për aktualitetin, çfarë po ndodh me Shqipërinë me euron si monedë dhe se sa po ndikon dhe se si dhe nëse po ndikon edhe lufta në Ukrainë me këto kushte të këndimit. Në fakt ajo ishte pikërisht lufta në Ukrainë mes Ukrainës edhe Rusisë, ajo që solli edhe luhatjet e para që u ndjen të euros së paktën në vendin ton pas shumë kohësh që euro është donte ishte fikse tek 121 122 le të themi shkëmbimi me lekun. Por pikërisht kjo luhatje, le të them kjo krizë botërore solli një luhatje edhe të euros që arriti në nivelin e 120
28 në Mosgaboj maksimalja në këtë periud, e ndërsa flasim në ditët e sotme, ka hajtur për sëri tek 123 këmbimi, le themi, transakcionet. U ndryrën nga banka qëndrore për ta normalizuar kurs në këmbimi, sepse... I ke parti i glik të lëvizje, këtë luhatje, e pritme... Kjo ishte diçka e pritme dhe në gjykimin tim u veprua në kohë, pra ndryshe nga shumë herë, në këtë rast u ndryrën në kohë nga banka qëndrore për ta neutralizuar dhe për ta... themi amortizuar atë rritjen e më njëherë që pati. Po çfarë banka qendrore? Mfalni djem se un jam kështu pak ignorant, jo pak, por shumë ignorant. Ariola ka marruar ekonomik, kështu që ju një edhe ju kupton më mirë. Si ndryrim banka qendrore? Çfarë bën? Del njëri aty banka, dhe thotë, "E, mos guxon njëri ta ndriçoj." Banka qendrore mban një sasi stoku që quhet rezervë valutore, që ka të kompozuar moneda të ndryshme. Pra kryesisht me monedat me të cilat ne kemi më shumë të flukse tregtare. Pra themi euro, dollar, pra e trajton, e trajton monedën si blen në treg. Ka një shport monedash me të cilat duke pasur parasysh se cilat moneda po zhvlerësohet dhe ndaj kujt monedave duhet kemi rrezik, normalisht veprohet me ta në treg. Pra ose themi blen euro apo shet euro në raport me çfarë do të arrij. Individ, pikërisht. Sikur të ishte individ. Dhe për tregjen ndërkombëtare si individ, realisht ai që ndodhi këto ditë rritja e menjëhershme. Pra, për moneda fizike. Po, fizike, bën blerje në treg ose shitje në treg. Po në llata me moneda. Kemi rastin e Rusisë. Për shembull, Rusia, për ta konkretizuar çfarë mund të bëjë një shtet me rezervën e saj valutore, pati një, themi, disbursim të rublës në mënyrë të jashtëzakonshme. Aktualisht Rusia ka një rezervë valutore mbi 800 miliard dollar, është nga rezervat më të mëdha valutore për kapita, për banorë ka më të lartën globale. Kishte menduar Putini që do vinte lufta dhe do i duese. Kot se bëri. Por kjo ka një problem sepse shumica e kësaj rezerve, edhe e jona, nuk është e depozituar, pra ndryshe nga ne që shpesh e kemi lekë në xhep. Kjo nuk është e depozituar në bankën tonë qendrore. Pra, shumica e rezervës së saj valutore ishte ose në Bankën Qendrore Evropiane, sepse ishte në euro ose në Federal Reserve, sepse është në dollar apo sankcionet besoj. Të cilat i ngrim bllokuan dhe nuk mund t'i bëjmë ato transaksione. Në këtë situatë edhe veprimi me rezervë valutore ndonjëherë është i pamundshëm, por në një situatë që është Shqipëria sot, që është një ekonomi e cila vepron në themi në kurse dhe në ujëra të qeta, veprohet kollaj dhe shpeshherë në rast të rreziku e vetë mundësi për të vepruar është vetëm kazet e papel. Imagjinoj këto dhoma të mbushura plot me para. Jo, ka dhe ar. Një pjesë e rezervës mbahet edhe në standard ari, e cila është ajo alternativa e fundit për të ndërhyrë në tregje. Kur e zhvesh, Eugen, kur e zhvesh ekonominë nga gjitha këto termat, transakcione, fjalë, gjëra, në fund të fundit janë po prapë mallra. Po, patjetër. Mallra që i kanë dhënë titull dhe emra të çuditshëm, të cilët mbeten mall. Çfarë mbetet mall? Floriri është mall, leku shihet si mall. Ka një shprehje zakonisht për bursa që është kur Wall Street i kalon në Main Street, pra çdo gjë që ndodh në botën financiare në një moment duhet të përballet edhe me ekonominë reale, pra me shkëmbimet reale në mallra. Tani për të shpjeguar pak a shumë atë që ndodhi me kursin këto ditë, kemi të bëjmë një shok. Pra nuk është një lëvizje standarde, por është një shok ekonomik që e kanë aktivizuar dy faktorë për mendimin tim. Është frika e njerëzve nga rritja e çmimeve të në Shqipëri për të siguruar kursimet e tyre, pra të filluan të këmbin kursimet në lekë në euro për arsye se patën një perceptim që euro është një monedë më stabil se sa leku. Kjo rriti kërkesën për euro në treg. Njëkohësisht kemi rritjen e çmimeve në bursë dhe tregtarët e importit filluan të mbledhin edhe ato valutë në mënyrë që të bëjnë blerje sa çmimet janë akoma të ulta. Po domethënë është thjesht reagimi njerëzve nga është reagimi më shumë, po. Është sigurisht njerëzit që shkojnë në 300 lekët nga banka. Është vërtet, e njëjta është efekti psikologjik. Dhe paraprin. Për këtë arsye, për sa kohë që konceptohet si një shok, banka qendrore ka për detyrë që ta stabilizojë këtë shok. Dhe çfarë bën? Bën atë që fizikisht shkon dhe shet euro në treg. Pra shton likuiditetin e euros në treg. Fizikisht, pra siç e the, shkon i kërkon bankave ose nxjerrin treg ofertë, që unë jam duke shitur euro me këtë çmim. Duke shtuar sasinë e euros në qarkullim, ajo normalisht ngren stabilizon kursin, do thon e euros për krah lekut. Mirë, ne do të jemi në një lidhje Skype nëse regjia do të na mundsoj edhe me Violdi Danaj, një mik i programit tonë, i cili kishte të pamundurisht me ne në studio, por do ta kemi nëpërmjet Skype-it për të marrë edhe Violdit një opinion lidhje me këtë situatë edhe me faktin. Violdi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, pa. Mirë se ke ardhur virtualisht sot, na mungon këtu në studio. Më mungon studio edhe mua. Po ju dëgjoja me kënaqësi në fakt për si po shkonte euroa. Euroa po shkonte, si po shkonte në fakt, Violdi, si të zhdukur ty e gjithë kjo situatë e krijuar, dhe nga ana tjetër është diskutuar dhe nga personalitete evropiane të cilat kanë ardhur në Shqipëri për faktin që Shqipëria bashkë edhe me Maqedoninë e Veriut duhet të le themi ecin me hapa më të shpejt drejt integrimit në Bashkimin Evropian.
si do ta shije ti për përfshirjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Nga ana ekonomike, kuptohet. Nga ana ekonomike. Nga ana euros. Në fakt, kolegët për punën e euros e shpjeguan shumë mirë që pati një kapërcim të atij normaliteti që ishim mësuar të shikonim, por me ndërhyrjen e Bankës së Shqipërisë, sepse mos harrojmë që ne kemi diku tek 40% të rezervave kemi në monedhë të huaj pra në euro. Dhe normalisht ndërhyrja e bankës bëri që të stabilizoj përsëri tek 122 ai që tashmë jemi mësuar që është kursi normal. Kurse për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, me këtë situatë ekonomike që ne jemi, unë do thosha personalisht ndoshta është më mirë që mos hyjmë, se nëse do të hynim sot në këto momente për Shqipërinë nuk do ishte lehtë të përballonte, sepse hyrja në BE do të kishte me siguri disa kushte, disa rregulla, monedha në vetvete. Patëm rastin e Rumanisë, e cila pavarësisht se nuk ishte në ato standarde ekonomike që i ishte kërkuar, dhe Rumania vazhdon ende të ketë probleme thella ekonomike, pavarësisht se tashmë është pjesë e Bashkimit Evropian, edhe pse kaloi periudhën e saj me të drejta jo të plota. Kështu që Shqipëria ka akoma rrugë për të bërë. Unë nuk besoj se. Ndjesi të ndërpres, një parashikim sikur ne të kishim në totalitet të gjitha kushtet për të kthyer në monedhën tonë për ta kthyer në euro. Si do të reagonte populli? Si do të ishte reagimi ekonomik i popullit? Çfarë do ndryshonte me çmimet? Një gjë pak më pragmatiste, le të themi, për ta dhënë si shpjegim. Atëre, nëse do të ishim të detyruar të ndryshonim monedhën dhe të mbanim euron, do të kishim një rritje mjaft të konsiderueshme të çmimeve, se do arrinim që të bëj ndryshimi pothuajse 1-1. Ajo që ndodhi në Itali në momentin e parë ku ndryshoi liretën me euron, pra ishte një humbje diku të asaj periudhe në Itali diku me 40% të vlerës monetare. E njëjta gjë mund ndodhte edhe në Shqipëri, me ekonominë e brisë që ne kemi. Që do thot buka nga 70 lek do bëj 70 cent. Ose mund të bëj edhe 1 euro, sepse bukën sot e ke 120 lek. Kështu që me siguri do bëj 1 euro ose 1 euro e 20. E shikon që ndryshimi i monedhës në këtë moment do ishte fatal për ekonominë kombëtare. Dhe në fakt nuk sugjerohet që edhe nëse Shqipëria një ditë në të ardhmen do të hyjë në Bashkimin Evropian, nuk sugjerohet ndryshimi me një hershëm i monedhës, sepse do të ishte një shok, besoj unë, për të gjithë ekonominë vendase, të paktën vitet e para. Duhet Shqipëria të stabilizojë. Çfarë do të thotë, po të bëj një pyetje konkrete. Një zotëri që merr 80.000 lek pension, do të merrte 80 euro apo do të merrte 60 euro pension? Tani, e qa japin ullet një qikarion, dhe qa marin rritën. Shiko, prandaj për e gëtëfoj. Kjo varet pastaj nga situata. Teorikisht, kur flasim për çmime dhe për kostot, e kemi 1-1. Kurse kur flasim pastaj për punën, mund të kemi dhe një kurs pak më të ullet e euros që mund të jetë ai sot. Që do të thot atere, mund të rritej me 20% çmimi produktit, nëse ne do të këmbenim në euro, dhe të ullej me 20% potencial ekonomik që ne kemi, pra një 20% diferencë. Pikërisht, mund të jetë një nga skenarët, por gjithsesi ne të jemi qetë që për 10 vjet, për 10 vjeçar ne nuk kemi ndërmend të hyjmë Bashkimin Evropian. Kështu që minimalisht 10 vjet, kështu që nuk rrezikojmë të kemi këtë skenar për 10 vjet në Bashkimin Evropian larg duket. Në fakt, ne kemi ja 30 vjetë që themi jo po 10 vjeçarin e ardhshëm, jo po të ardhshmin, por sepse situata e këtij vendi, qoftë ajo politike, qoftë ajo ekonomike, nuk janë të përshtatshme. Shqipëria ka shumë punë për të bërë në gjithë sistemin e saj ekonomik, në gjithë mjedisin ekonomik, sepse kemi shumë sektor problematik, kemi shumë gjëra që shteti nuk arrin dot t'i kontrolloj. Por ndoshta situata në Ukrainë bën dhe Bashkimin Evropian të ndërgjegjësohet për faktin se duhet të integrojë këto vende sa më shpejt, sidomos në Ballkanin perëndimor, që duket se situata është pak ndoshta më dramatike se sa në vende të tjera që gëzojnë një lloj paqe në vetvete në rajon. Po, ne për sa i përket sigurisë nuk kemi nevojë të hyjmë në Bashkimin Evropian, sepse tashmë jemi pjesë e NATO-s dhe normalisht edhe për Europën vetë siguria është NATO, kështu që nga kjo pjesë nuk do ishte problem. Kurse nga, domethënë, ideja që në fakt edhe po flitet këto ditë në Shqipëri, që Shqipëria mund të përfitojë me situatën e Ukrainës, unë nuk e shikoj shumë reale, sepse në fundit, Ukraina është një realitet tjetër, një mjedis tjetër, ku Shqipëria është totalisht e kundërta. Nuk e shikoj Ballkanin kaq shumë të rrezikuar, më shumë duken
pak spekulime ato përdorimet sot nga shumë kanale, por ajo që unë them që pavarësisht ne patëm vizitën e zyrtarit lartë evropian dje dhe nuk pam që ishte shumë e vakët komunikimi ose lajmi që ai solli për hyrjen në Bashkimin Evropian. Dhe vet kryeministri ai vet i vuri një lloj feksi emergjencës për të përfshirë vendet si Maqedonia, faktën me atë fjalim që dëgjova unë, i vuri theksin integrimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Në fakt, për tej problemit që shfaqi ai për faturën e energjisë ishte rritur me 10 fish, në fakt në Spanjë, që edhe ajo nuk është një realitet i pranueshëm, por gjithsesi, këta të gjithë zyrtarët sa herë që vinë apo sa herë që shkojnë një nga këta tanët atje thonë që Shqipëria duhet të hyjë. Të gjithë tashmë dim, bjem dakord që Shqipëria duhet të hyjë. Por nga ana tjetër, askush nuk do t'i hapi portën e t'i shtrojë tapetin e kujt sepse është Shqipëria dhe Violi, di si duket mua, më duket se ata çiftet që duan të martohen po s'kan lekë të dasmës. Pikë, ne dëshirë kemi, po nga ana ekonomike jemi pushtuar. Faktikisht po shtojnë gjasat që të ripërsëritej skenari që ndodhi me Bullgarinë dhe me Rumaninë, pra që të bëhet një praninë në Bashkimin Evropian, duke bërë dhe një sy qore dhe një vesh shurdh. Nga situata që po ndodh në Ukrainë dhe situata që është në rajon. Për sa e parashikon integrimin e Shqipërisë? Që ne të jemi të gatshëm për të antarësuar, duke plotësuar kriteret Bashkimi Evropian është një situatë që mundoj dhe dy dekada. Dy dekada. Unë mendoj. Wow, na e çove edhe më larg. Jo, unë mendoj që realisht ato kriteret e pranimit janë shumë relative dhe nuk janë shumë bazuar. Unë mendoj që Unioni është një union geopolitik më shumë sa një union ekonomik. Kështu që barrierat ekonomike të Shqipërisë janë papërfillshme, besoj unë, për sa i përket integrimit. Nëse vullneti do jetë politik dhe sidomos kjo situata aktuale me situatën e Ukrainës. Nëse vullneti do ta çoj vëmendje që Ballkani të integrohet, atëherë besoj se kemi pengesa, kjo mund ndodhë shumë shpejt. Eugen, sa vite jep? Jo, unë nuk do të guxoj atje pia vite, po pasi çdo gjë është relativ në varësi të situatës politike për mua. Pra strategjia gjeopolitike e Europës për të shtrir apo jo në Ballkane. Jo kushte ekonomike, se për sa i përket kushteve ekonomike kemi parë rastet e Bullgarisë, biles shkojmë edhe shumë më larg në kohë, shkojmë në kohën e Greqisë, Spanjës dhe Portugalisë, më kohën që janë futur në qytetin evropian që kanë qenë në instant. Mos harrojmë diçka tjetër. Po Violi. Që Europa gjithsesi brenda vetes ka disa turbulenca që është e nevojshme që t'i zgjidhë dhe nuk e ka shumë mendjen më për zgjerim, sidomos më falni. Sidomos në këtë moment. Kështu që prandaj them që jam skeptik të paktën për një periudhë të shkurtër kohore. Europa ka nevojë që të marrë vende, por vende që mos t'i hapin më shumë probleme se që kanë. Gja Shqipëria është një probleme për Europën duke qëndruar jashtë saj. Imaginoni tani Shqipëria të hy brenda Europës. Sa problemi ishte Rumania vitet e para me Europën? Ishte pa fund. Kishin fonde që shkonin edhe abuzoheshin. Kishte qytetarë të Rumanisë që duke qenë më të lirshëm në lëvizje, kërkonin të jetonin në vende tjera pa plotësuar kushtet edhe standardet e jetesës. Kështu që nuk besoj se do të ndodhi më e njëjta gjë që ndodhi me Rumaninë. E di si thoshin italianët, për ne shqiptarët, falenderoni rumunët, thoshte. Thoshin italianët, sepse u është fokusi nga shqiptarët periudhën që patën rumunët, po, patën në ato flukset e rumunëve. Pikërisht, kështu që prandaj nuk e shikoj shumë Shqiprinë të hyjë në BE. Për të moment e sa intereson shumë duke parë realitetin ekonomik që kemi. Për balë kësaj situate, pyetja është për të tre ekspertët tanë. Mendoni që do të ketë luhatje të mëtejshme të euros, apo tani erdhi stabilizimi dhe sido që të shkoj situata me... Që thotë, imbajmë në euros e si dhjetë të rritët akoma. Në Ukrajinës. Unë besoj që për momentin nuk do ketë, për arsysh ishte një shok para prak, që ose së do kemi ndryshime të mëdha, pra deficienca në bursë, të mungesa në madhra kryesor, gjë që duke sigur nuk do jetë, as tek naftë, as do kemi mungesa, as tek drithrat, kështu që besoj se kursi do jetë i stabilizuar. Për të bërë një prognozë se çfarë do ndodhi qoftë edhe në afat mesëm, është e vështirë sepse situata ende në mes Ukrainës dhe Rusisë është shumë dinamike, pra gjithçka varet nga situata atje. Pra nëse do vijojë kjo situata me përballjes së trupave apo do shkojë drejt një armpushimi, që normalisht një armpushim dhe një negociat do të shkonte drejt heqjes së një pjesë sanksioneve dhe heqja një pjesë sanksioneve do sillte një qarkullim më të thjeshtë ekonomik, një rritje të volumeve tregtare, e cila do sillte një stabilizim të mëtejshëm të tregjit. Sepse çfarë ndodh në kurset e këmbimit është reflektimi i asaj që ndodh
në tregjet e madhrave dhe dhe shërbimeve. Dhe nëse sanksionet, nëse do të ketë një dakordsi nga ana e Rusisë, do vijojnë duke u forcuar nga ana e Perëndimit, siç po shihet ngjasat, dhe normalisht dhe Rusia është ligji 3 të Newtonit që veprimi dhe kundërveprimi janë të njëjta, thjesht në kahet ndryshme, do marrit një tat masa drastike ndaj nesh, duke themi prerë edhe furnizimet e gazit, që bendohet për gazit edhe një pjesë lëndëve të tjera të para, do sillte një situatë e cila 63% të gazit të Italia për shembull importonte nga Rusia. Po, edhe ne nga Italia, por rrëdhimisht nga Rusia, pra, sepse ndonjëherë ne themi që partneri jon tregtor kryesor është Italia për sa herë këtë hidrokarbure, po ndërkohë Italia merr nga Rusia. Pra normalisht ne jemi të varur nga kjo situatë. Pra, sepse shpeshherë thuhet që Rusia është partneri i vogël tregtar i jonë, nuk kemi shumë flukse tregtare me ta, pse është kjo situatë apo dhana sjelltës. Ne jemi partner të ndërsjellët me ta, pra. Në një nivel, në një shkallë të dytë. Ka lidhje aq të fortë tani në 2020 dhe duke parë se si po shkojnë gjasat, unë mendoj që do jetë e vështirë që të bëjmë parashikime dhe që të ketë një tronditje të mëtejshme të tregjeve, si të mallave të shërbimeve, si të pastaj nuk do të ketë ndryshime të forta. Luhatje, Vjoldi? Pak a shumë jemi në të njëjtin mendim që duke parë bursat sot edhe duke parë se edhe kursi këmbimit ashtu si bursa është lidhet shumë me besimin dhe me atë çfarë ndodh në realitet me gjeopolitikën, unë besoj se nuk është e lehtë të japim një parashikim. Me siguri që unë besoj do ketë luhatje, nuk do arrim ndoshta mbi këtë maksimum që arriti euro të paktën në vendin tonë ditët e kaluara, por që mund të presim luhatje të tjera po sepse po flasim për një situatë lufte ku personi që ka iniciuar këtë luftë është totalisht i paparashikueshëm, është një person që nga momenti në moment ka luhatshmëri, kështu që dhe ajo varen pastaj gjithë ecurit e tregjeve. Flasim pak edhe për tregun e kriptomonedave, sa kanë lidhje me situatën, le të themi, që ndodh në botë, sa ndikohen? Sepse duke si kur mori një loj, le të themi, hobi shumë të madhe dhe bitcoini apo monedat të tjera, dhe pastaj pati një rënje. Për shembull, aktualisht që po flasim, Bitcoini ka vlerën e 39.000 dollarëve, praktikisht, po ashtu edhe Ethereumi që pati një zhvillim shumë të madh, duke arritur në 4.000 vlera e mëparshme, sot është 2.600. Mendon Vjoldi që ka një lidhje, le të themi, apo do të ketë lëvizje tregu i kriptomonedave? Sigurisht që po, sepse mos të gaboj, Rusia po përgatitej që t'i përdorte kriptomonedat në transakcione. Por është gjithsesi një luhatje që unë mendoj se është e përkohshme. E kam thënë që këto kriptovalutat janë e ardhmja e gjithë pjesës monetare, kështu që është e pavitueshme që do rikthehen, ndoshta jo më në ato nivele aq të çmendura, aq të larta, por sigurisht që do rikthehen edhe do njëjë në rritjen e tyre. Sa e parashikon Bitcoinin në maksimumin e vet? Nuk e parashikoj dot, por do paguani nga 4-5.000 euro kurse pa të dinim parashikimet. Jo, do ta kisha 24.000 euro për të ngrënë një dark me mua dhe për të folur. Jo, unë kam dëgjuar parashikime, prandaj të pyes. Problemi që patën kriptomonedat aktualisht është se humbën një shans start. Pra ajo që ndodhi në Ukrainë ishte një shans i artë për kriptomonedat që të faktorizoheshin në tregje. Pra bllokimi ose heqja nga Swifti. Dhe gjithë ato penalizime tregtare dhe bankare që u bën Rusisë, unë mendua që do shkonte një pjesë e ekonomisë tyre, kryesisht e oligarkëve dhe e këtyre drejt përqafimit të kriptovalutave. Por duket sikur kjo gjë nuk u pranua për shkak të atyre mundësive që u gjetën duke pasur një akses në tregjet lindore, pra kryesisht në tregjet aziatike, kineze, e kështu me radhë. Plus që Rusia kishte kohë që përdorte një Swift, që po përgatiste një Swift paralel të saj. Por nuk është zëvendësuar sepse Swifti aktualisht ka 8% të tregut. Është diçka që është e vështirë që të arrijë. Unë mendoj që duhet në këtë moment të ndalojmë të konsiderojmë kriptomonedha si para. Për arsye se ato sot janë më shumë një mall, njësoj si një aksion që tregtohet në bursë. Pra gjithçka që kuotohet mbi kriptomonedha s'ka të bëjë me përdorimin e tyre si monedhë, pra për transaksione, por është në bazë spekulimi. Pra unë e blej se presi ndoshta të rritet vlera. Është investim. Po, pra është një investim, njësoj si çdo investim tjetër në bursë dhe nuk është akoma koha për ta konceptuar, për ta futur në kategorinë e parasë kriptomonedhën, sidomos Bitcoinin apo
kriptomonedat. Edhe unë dakord me ty jam, duke patur një luatje kaq të theksuar, pra kemi parë Bitcoinin që shkon 70 ka shkuar apo jo, është maksimale 78 më duket, maksimale 68 kanë. Po, shkoj gati hapur 78. Atëherë do thotë një mall që nga 70 më kthehet në vlerë 30, vështirë ta shoh si mall, më funksionet si monedë, më mirë ta shoh si mall. Para ka tre funksione bazë, duhet të jetë mjet shkëmbimi, të jetë njësi mace e vlerës dhe të jetë njësi ruajtëse e vlerës. Si njësi ruajtëse e vlerës, Bitcoini dështon, për arsye se ka aq shumë luhatje sa që e bën paqëndrueshme që ta mbash siç mbajmë euron këtë rast, pra që ne lam lekun edhe shkuam tek euro për të absolutisht dakord që funksioni primar duket i kriptovalutave që aktualisht tregje është investimi. Por nuk do të thotë kjo që nuk është mjet këmbimi sepse edhe rubla ruse humbi 30% në pak ditë, nuk do të thotë që është e pa mendueshme ose e pa negocueshme si mjet transferimi vlere. Pra, ndodh që në momenta fat shkurtra çdo element ekonomik, çdo instrument ekonomik të psoj këto shoqe, por të shkon drejt një stabiliteti dhe këtë pak a shumë po e tregon. Pra, gjithë kriptovalutat, sepse po bëhet gati 15 vjet që po përdoren, po shkojnë drejt një maturiteti. Pra, edhe ato zhvillimet tyre ciklike janë më të reduktuara. Po, Violi. Edhe ka edhe diçka tjetër që edhe moneda në vetvete, leku ose vlerat monedat e tjera tashmë e ka humbur më atë rëndësinë e gjithë fizike, tashmë gjithmonë më shumë po transferohet në diçka shumë virtuale me në impulse, kështu që besoj se duam apo nuk duam ne, moneda fizike gjithmonë më shumë do vazhdoi të spostohet nga tregu dhe vendin e saj është e pavitueshme që do ta zë kriptomoneda. Është një mjet shkëmbimi. Po të bëj një pyetje Violi. Po ndodh ajo që ndodhi nga moneda e Arit në monedhën me vlerë, që do thotë që i dha populli vlerë. Pikërisht, sepse monedha me sigurimin që ishten përpara, pra gjithçka sigurohej në ar, sot tashmë nuk është më e nevojshme sigurimi në ar i çdo monedhe ose i çdo paraje, sepse ajo tashmë ka kaluar këtë lloj standardi. E njëjta gjë ndodhi edhe me kriptovalutat. Por, nuk do jetë më nevojshme kjo paraja fizike. Mos gatrojmë këtë pjesën e monedhës digjitale me monedhën kripto, pra. Jo, po, edhe ajo që kalon valisht po thotë digjitale, është monedhë digjitale. Cila do të ishte diferenca? Cila do të ishte? Pra, paraja digjitale është llogaritë bankare që janë të denominuara në lek, le të themi. Kjo është monedhë digjitale, pra kemi monedhë në qarkullim, por masa monetare matet edhe me çfarë kemi në depozita që është thjesht vlerë numrash elektronik, pra digjital. Ndërkohë që kriptomonedha është një monedhë vetvete e cila është vetëm digjitale. Në këtë rast, më fal, vetëm ta mërë. Bitcoini vetëm në 3 deri në 5% të tij përdoret për transaksione reale. Pjesa tjetër e përdorimit të tij është vetëm spekulative, kështu që ndryshe nga gjithë monedhat e tjera, të cilat në mbi 90% të rasteve përdoren vetëm për transaksione. Pra këtu e kemi atë akoma nuk kanë konverguar që të themi që okay, kriptovalutat janë valuta, nuk janë valuta. Plus kundër kriptove, po ndërmerren edhe aksione nga ana banka qendrore, pra. Kemi rastin e Kinës, e cila ka nxjerr në qarkullim, pra yuanin digital, pra. Ka ndryshimi midis digital currency, thamë edhe kriptomonedhave, sepse çfarë bëjnë ata? Bëjnë që të jenë një kundër parti e kriptove, pra. Këtë po gjë po bën dhe poundi, pra Banka Qendrore Britanike me poundin digital që do të nxjerrën tek besoj brenda këtyre 3-4 viteve. Pra, këto po mundohen që ti largoj njerëz nga kriptoja, sepse problemi kryesor i tyre është mos pasje mundësisë për kontrollin e tregjeve. Dhe kjo është arsyeja pse nuk po shkohet drejt një dakordësie në lidhje me të dhe po mundohen nxjerrin monedhat tyre digjitale, që do jenë si themi të ngjashme me kripton, por do kenë këtë avantazhin që do ketë përsëri një kontroll nga ana e bankave. Pak më shumë stabilitet dhe kontroll. Nga ana e bankave qendrore. Jo, për ta mbyllur sepse jemi në sekondat e fundit. Ajo që unë do të thosha që duke qenë se kriptovaluta, sidomos Bitcoini u krijua pikërisht për tregjet e Zeza, është problemi që kanë shtetet është pikërisht sepse kjo monedhë vazhdon të përdoret ende në tregjet e Zeza. Jo edhe, përdoret kryesisht për tregjet e Zeza. Sidomos në Shqipëri të gjithë transaksionet tani më kanë filluar çunat i bëjnë Bitcoin. Pikërisht, dhe prandaj shtetet e kanë shumë të vështirë që të rregullojnë legjislacionin që t'i përshtatet kësaj situate. Mirë, Violi, të përshëndesim, falenderojmë që ishe me ne në këtë lidhje nëpërmjet Skype-it, falenderojmë shumë dhe Iglin edhe Eugenin, ishte shumë kënaqësi Eugen, të kishim për herë të parë në programin tonë. Shpresojmë mos jetë fundit. Jo, absolutisht. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi ta nisim ditën bashkë. Që është një mik i programit tonë.